Ka në transmitim që ka përmen Imam Ibn Kathiri se Nuhi a.s. ka jetu 1780 vjet. 1780 vjet. Apo, ne me mene e ta në kontrat, a e për shkru në thot po, se i dhe una, thot në këti veni. I dhe una, thot. Me mi dhe unë, bile, shtoj edhe do ati. Me ta dhonë ti kontrat i kusht, apo do me nejt alap, atë ka ardhe gjeli, e, alap o du me nejt. Mirë dhe zë, meri imrët kejt, imri matë madhë, nësë foli me këto 60-70. Dhe zë njëri së mbajnë, sahabar mi bo Allahot adhërim dhe i badet. Ditën e kiametit, pa dëshirën e tyre, kanë me prit 50.000 vjetë. Shki shka pa? Ajde ik, 50.000 vjetë. Prit ati. Dhe zë, është pritja gjata jo. Për këta si ju dhe zë, këtë dunja, shkurt e ki, shkurt banë sahabar, për me letu atje. Atje, a mund është me ikë? A mund është që dikush pivorit? Me thonë, sërëjmë haronë e këta, këni bëdo, sërëjmë haronë e këto, më sërëjti, që, hajde, që. Hajde dhe që. Jo, vëzë, thëtë Allah u gjeni që, të rgjiu në ha, inë kënë të më gajra me dinin. Dhe Allah, këtha në marë njëri kur të vive në vdekja, këthaje. Shka marë të me dek, këthaje. Pse, thëtë Allah, këthaje, kjo sfit, hajde këthaje. Këthaje, të rgjiu në ha. Dhe Allah, këthaje nëse s'kini më morë logari, këthaje. Ama ku me këthi, jo, vëzë, hasha vë kella. Si mushti njëri me Zotin e vetë të barë kjo vëtjara.